Mirë se vini në kanalin tim VIP TikTok HLB. Të si the Profesor mas profesorit? 3 muajve në Fiber. Të si the profesorit, hajde ti. Profesorit, profesori Kur tha s'vite vetë profesorit shumë që ti deshtë. gjallon edhe i the ti. Profesorin ma ka thonë live mu, që nuk vim Fiber, vlla, se nuk më duket aplikacion serioz, se më duket. Privatër. Jo, e ka thonë live profesori, profesori s'ka qenë në qef. 4 orë e gjysmë, po pas ke pa pi atë ditë, edhe unë kisha pi. Jo, profesori nuk ka qenë në qef këtë muhabet, se është muhabet live ky, e di dhe publika. E di dhe publika që profesori ka fol live Publika për ishte Fiber. kështu, re, publika ishte kështu. U pru Profesori ka kofoni se fol live, mylli vëllai, semi të profesori atij është- që e hapi është i profesori, vetmi, nga që Gjë, ishte falso profesori- që e mori vesh Tani, semi trim që u katru shtremët. me babalën, edhe me profesorin pak për i gofon si i Të diun rim gjëra, nuk e shtremët, mrët kari. gjë këtu, o Tani, Messi. pa Të do rim me në gjumë, shtremët po folim ti drejt, s'les po. me fol vetëm. Po, prete pra, Po ku fjalën. Profesori Po, është i duhet me pari dalë zani, dhe i po, po, se fundit ti që s'ka s'ke hyrë jema. aty. Ti ke me më Gjithë keni hyrë do që të Fiber, mbyllësh fjalën, profesori më s'ka dali hyrë, fiks në vlla, ka publik. thonë s'ka Profesori i pru Klevja atë djalin për mi hap gofonin 72.000 dollar se si ishte e vërtet. Unë e mora profesorin, i thash ato na fut se më erdhi me voice, mu të u tall Klevja. Unë ja kam thënë edhe Klevja në sy e di edhe profesori, ta shojmë ke Moisia, ke profesori, ta hajnë të dy se këta kanë fillu të ngre shumë, tha Klevja. Më erdhi voice mu, i Klevjas. Unë i thash Klevjës, Klevja filloi të shesh të tall karin, si orë kari hiç. Profesori, edhe unë ja shova profesorit, a profesori janë të na fut, ja futen semit, 72.000 dollar aty, hapen edhe i gofon tjetër, pa e morë vesh semi, edhe e ndalej atë se ishin njëjtat dy komenta. Unë i di krejt o Olës Nazari, ti kujton Nuk që e di, ha orezë, me këto zona- pastaj hinem në zona- privat. Edhe bëm që Zona, bëm. unë s'jam i përzimur. Edhe ti s'ta të kari as për Semin, as për kërkan, as Aleksin, as profesorin Erik i urrete të dy, kurse ti s'thosh asgjë gjë. Fabia Lana, Po, unë vlla. thash, unë do me dali pari, Po, tha vlla, profesorit që me s'ti të për parit, mu- për tha dhe mu, mu ti- tha ke me më gju. Po, i po, thash me si gju sa zgjut, dush, sa unë t'laj dush, lek. me si do dush, Zhuj ti mund gifte, i thash, o ke Po, shmoni, unë- ti me mu nuk 1 e milion, privat unë t'i me- jap me 7000 këta. dollar për një herë, Thash, 3000 vetëm arsyeja që mas ka dy qenë ditë. të folti me E mu, kështu më zhute ka 1 qenë milion vetëm i jep 7000 ku e shaj me PayPal, profesorin, ja me lasha babalin 3000. që u Kështu kam futën bërë me mbyllën profesorin. muhabetin. I kam Kaq. marrë lekët e veta. I kam zhytur Kaq 23 gjë ka bukur me dollar. mu. Rrepte motër më atje. Kur ka fol Nuk e privat me shmon. mu, ka fol Ishte vetëm për rrënaj. babalin që u shaj Edhe ndoshta ai do të më rrëzu Aleksin e Semin, jo unë. që unë Mirush s'kisha Burga byrë, i babale profesor. Rrepte motër. Folëm 3 Po s'kisha minuta, byrë. u sqarun. Ky tha kam 500.000 dollar tha. Profesori i tha ky po është e vërtet, tha Olci, fa Kalale e vërtet, babale e vërtet. Tani hyn Semi të kikër. Po që atë mik troni mua e kesh moni, ordi, rrepte motër. Shi si shef. Po e di sa do rrën ole mu. Po si zgjut vëlla, e më kënaq marrë vëlla, ku do të Po, futi po, trikën po, ky. se rreni më burr. Po më ka mbyll zonin, po të ma mbylli më burr. Zonin ma mbyll sa doje, po e vërteta është kjo. Pra në leja që una, tani i thota Kinga. Po moj si, ti defektin më të madh që ke, je që me çka ke fol me njerëzit privat, ja u ke nxjerr këtu. Ja kam nxjerr, atë kam nxjerr mesazhe ti që shkruajtun mesazhe këto ti? Jo, atë kam gjezu në herë Olës Nazari, jo. Jo mua, jo, njerëz vëlla, u ke nxjerr njerëz Po se, a di pse ta nxjerr në njënën më po, se më hik troni kur shashin, jo Po, ti po, po po, shokët e nxjerret- tu i shashin nuk privat, nxjerret- e tani i nuk thoni, nxjerret o, privat. Kingër ti. Po nuk del dogoria nxjerret kërkon privat. normalisht. Ose do një Po, gifte po. shoku. Edhe del memja ta më e thotë Po, i kam vllai, lekët, kam momenti që tall ti- karin, thotë gjo ata. këtu. Ka thënë ai Gjo këtu, Lauku. gjo këtu. Rëp, po me ju se me mu s'ka burr, në që mbledh gjo në këtu, mur, as me momenti që lekë ti e s'ka ke lekë. ngju, Po ti e kështu ke ka ngju dalë tu e shajt me tjetrin, i di që e ke shajt edhe ti se e ke vetë fal ngju. edhe se pranon. A kupton, na në privat kena qenë kur kanë thënë këta çuna du me rrëzu Semin Aleksin, unë e ti kena qenë apo po të fitojmë na. Ke qanë ti. Rëp të shtëpisë, unë e pranoj Alek Visha. Unë ta bona intrike loja ku të fitova 3 milion 11 luanat. Mora profesorin, zhujti i thash, kthej lek 2 rek në sekondë, ja ktheva. Do që i rrëzoj dha unë, lek. po do Edhe rrëzosha kaq. unë Alex Ta Vishën, morëm lojën me unë stil, i unë i shih kam veta treguar live. Aleksit në në motor. Unë me Unë rresa s'kam kam pas- rrë, si që unë s'kam rresh pas- ju. Për A kohën kupton? që Po, flet ti, për kohën që flet ti, unë s'kam Unë Hamza, s'kam pas unë ndonjë atë Eagle super Hamza. tjetër. Ore, Je ti, je Unë Hamza, i ore bjes që TikTok. muti Hamza Po, jeni moj, ju ore si- vari karsa. Nuk jam Hamza legend, mos shkruaj këtu Hamza rrët kari. Hamza jeni ju në privat si e shashi i thosh i king. Unë pak të ja kam thënë fytyrë. Rëpte motën po. Unë Alex Vishës ja bona intrig lojën e madhe që ja mora ati. O, o shmoni, po i tregova, rëp ta kam bë me hili, thash. Rëp të shtëpisë i kam tregu. I kam tregu ati. Okej. Se e morën telefon bosi, ti thënë është e vërtet, po e vërtet. A, ti ke Jo, na- e maj njerëz të shtëpisë vëlla, thot mos gërthit vëlla se. Okej, la gërthit kena harru. Qa the ti kam 99 Ma- fytyrat janë anonime, O, se unë kam Moisi. atë pidhin e motrës tane në gojë me ta shi motrën ty anonim. Unë nuk jam unë si ti hika- ky shkuar, unë o hika barbar. se ky Se ta është fut intrigant, gjezër vetëm në tavali. intriga do me bo. Unë s'kam gjezu në njonin e herë. O anonimi, Hika ju o rep rrit shirë muti, ne na të bo ma bet. Na na as jam të usha, as të u gatua Notën. si zo. Notën. Ma bet e zgjeti vetë ma bet të bën. Po e vërteta dihet rep. Notë, notë. Notën, në nëzër. Notë, notë. se. Po Notën. Moisi, Ne? Ne. po Moisi, a do më ta thoni gjë si shok. Pa le, Fajet i o, ki o, pas, shmo. fajet i ki pas vet. Fajet i kisha Që në fillim. vetë, aty se u tregova jo Rap vetë. që nga fillimi, fajet i ki vet për çdo gjë. Fajet i kisha vetë. Se i ki besu, i ke besu njerëzve. Po ata Për themi Zotin. gjë Mateo Nazari. A, ti më fal, o keshmoni, ata themi gjë. Po, Po, ma unë thuaj. ti rrim, rrim me ty, ti rrim me mu. Ti ku e di çka kam unë në zemër? Unë nuk ja u di njerëzit çfarë intriga kanë në zemër, kështu. Unë unë Po unë kjo nuk i pra se s'du me i besu, për shembull, a e ki pas e ki majt ti shoqnin me mu, ç'a po ta zejm shembull, shoqnin me mu e ki majt pastër. Po çështu kam As ta bani kam dhe me bërë ata. intrigë. Po ti s'ma ke fot, ata ma kanë Se fot unë, e keshmoni. unë, unë, Po ma kanë fot e unë për keshmoni. shembull për unë për shembull për disa persona, ex persona që që i ki që ki ngatru ti me to, unë e gëzoj respekt, me Po, më e pa di, rrugë mo, më respektoj, e di, po, e di, unë mo. respektoj, E ka di. që kupto, por për, për problemi është, për shembull, o, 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 o Moisi, ti u ki besu njerëzve në maksimum, edhe në fund ta kanë thy zemrën. Po ma kanë thyrë se ore kesh moni sepse unë nuk kam bërë, ore, ore zia, unë, ore vllai jem, unë edhe kur ja kam fut njonit i kam tregu, unë thash Alex Vish, ja bëm Ornela. e madhe. I kam Ornela, fut ta mos bana më intrigë. shan, Ornela, Nuk u mos ke, më shan Alex. kërkush, as Moisia, as kërkush, po. Po në një motër Moisia rep të shtëpisë, po po menove çat sham nxjerr nga live jo bish. Unë nuk të shaj kurrë, Jo, mo, s'kam po, me po, tra jo, çap se- asnjëherë. Po unë kështu kam Se si, o, Ornela, si kam ra kujt në qafë, unë e foli realitetin. Ornela ti Pra shifsha. ne njerëz më respektojnë. Pare se unë as kam punë me Keshmonin, as kam punë me kërkan. E shef, tha ik, e shkoj e hyni me Metin, e Olës Nazare, e morën Meti e çunat. Ata kanë ka 250 vetë, unë 900 live. Po s'keni famër, se nuk ju do populli, do me nit me njerëz të vërtetë që nuk bëjnë intriga. Po nuk janë kara. Shive, unë kam 701, 320 vetë ka ka ai çka Met Hiseni, edhe 290 ai tjetri, Olës Nazari. E keshmoni, e keshmoni, ka zot o keshmoni, ku ke zotin lart, të duken njerëzit si miza, njerëz për tokë, o, o kesh. Ma kanë fut sa ka ma kesh. O, o, e vlla, o e vlla, mund t'jetë gabim ai tjetri, mund t'jetë gabim Moisia, mund t'jem gabim unë, o vlla, po Nuk nuk gabim duhet- isha dhe unë ti. Nuk e ki, a, o shok, nuk e nuk nuk mund ta bësh njonin shok për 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 3 vjet TikTok as për 3 muaj, o vlla. Nuk është shoku jot. Ore, S'mund t'i gabim besosh isha dhe unë, o kërkujt. vllem, gabim isha dhe unë. Po, S'mund t'i o, kesh- besosh kërkujt, o djem. S'mund t'i besosh dikujt, o vlla. Moisia Nuk e ju ka besoj. menu si se Moisia në atë kohë kishte ka 10.000 veta live, i fuste live, i i bote, i kthete, ato e respektoshin mrapa kur ka Po, ra që- kënda dita, kur ka Po, që- ra kënda di, kur ka ra kënda dita interesit për bashkët, se s'du me gjyku as këndun, o vlla, kur ka ra kënda O, dita të Ciko, interesit po, për bashkët, Nonën që s'ja kam fut kujmër. jo nga tru. Ore, shumë Jo- të një, ore xhio. Ore xhio, unë nuk isha, ore ti kesh moni. Edhe e, mos më lidhte asnjë gjë, i herë metaforë. Ta bëshin intriga, ore shoku, unë s'kisha punë me asnjërin. Unë thjesht isha të net në punë teme. Në punë të këta më futen me stil, a kupton? Pa, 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 pa. U gatru Alban Nikolli, nështë Albani shteni semin, tak ngatro me Mirushin, se u zonë, ku i ditë që bane në shoku? Po një gjë është bën, a kupton? Po, kur ta haje në njoni ran nga shata se ma kanë bë mu intrigën, e do shohim me ndihmojnë këta njëri tjetrit. Kaq di me thënë Olës Nazari. Edhe kam u pre mbet këtë vet, moj e men, moj e men Olës. O ti kesh moni, rëp, moj e men. O, ko, o, o, Moisi, koha i tregon gjitha, o bro. Unë ti di me thënë një gjë ti kesh moni. Kuj nuk ja kam fut, nuk mund dali një mesazh ke Olës Nazari që kam thënë dile shaje Semin, dile shaje Mirush Burgen, dile shaje këta, një mesazh në anë e motër. Unë thash edhe kur i bona intriga Alex Vish me profesorin, mi fitu lënë e madhe atëherë, pavarësisht se kisha hallun me Po fituar. s'kena për, o, o Moisi, s'kena për pse. Shife Po i kam tash. i kam ra, i kam ra në telefon, i kam thënë ta kam bon. Nënë e motre i kam tregu të nesër. Rëp të O shtëpisë i kam Moisi, tregu. ka një herë, ka një herë, I kam thënë nesër ta bona intrigën veç me të fituj lojë. o Moisi, ka një herë në jetë, ka një herë. Mos harroni bëni like dhe subscribe. Kur je i drejt, duhet mu tregu tolerant, sepse ti në fund ke me fitu, ke me qesh. Bre, po Pra ne këta s'du janë të mi dakord marr. prapë, po ti kujton se Semi o Bish ose këta çuna që janë ngatru, po ata janë total lesh me këta më burr, janë total lesh i blejnë me kaj luan si zagari, në zia. Po burri është mos Unë, mos vlla- se për më shet me një si zagari. Po, Unë zi. vlla një herë, një herë kam qenë me këtë person që jetu përmend se s'kam drejt m'ja përmend emrin se se njoh. Një herë kam qenë për i babalës, live. Po, di, më. Nuk kam hy live, unë e kupto. Mirushin e njoh edhe gëzoj respekt edhe gëzoj respekt edhe Një s'm më të takon me zosh fol. respekt, o shoku, qa të? Ore, unë Se më ka respektu, për shembull unë e s'mund të them për shembull Ore, për ke një- shmoni, unë ma shumë o preka Mirushin se më thotë të kam vlla 4 vjet o zia. O e zia, unë është isha në dytë natë edhe kur isha më gjumë, më thotë hin live, hisha në live për Mirushin, e total leshtir. Po nuk Po, jam ani, okej se ashtu Po, e ki pas, e ki pas, e ki pas respektin Po, se e po ki ma njoftë edhe futën mu, vllajin. ma futën mu, pap me stil. Kujtojnë që po ha presionin unë e tallin karin, nuk e dishin se i varëm tjelat dritash në anë e motrë. Këta ishin mësu, kanë thënë, a ko zakut ja fusin. Njerë ja futën Alex Vishu, torra Alexi, mu gatru me këta. U, u rregullun, pastaj me Alexin, mu torrën mu. Po Lea bish ishte stil këtu, njerë Gucci, njerë mu, njerë kështu. Këtu ishte stil, stil krokodili. Po unë ti bish, nuk i kam ra kujnë qaf, në e motra, as çka kam fut kuj. As në privat, as jashtë. A ke fot ti Olës Nazari, Fabia Lala, edhe Babale, edhe ky tjetri në privat me mu, keni fol. Për çka kena fol? Me rrëzu Alex Vishen edhe Semin. Po Elçino. Rëp. Mirushi thotë është legend profesor, profesori më live pastaj me Mirushin. Po, l- Mirushin se kam palan kur vdek nana. Shiko Po, profesori, bon, sa e përmend e Mirushin i thotë mos e përmend. Pastaj u bën shok bashkë ata, se kështu bën ta. Gatrohen me njërin, shkojnë e bën shok me tjetrin. Gjen folie. Po Nese, kjo është krejt e nese, vërtetë nese. atë, pastaj po dhe di ti ke shmoni, ato e vlerësu vetë, dihet se kush ka audiencë ma shumë, dihet ata që audiencë ka morri kanë, edhe kaq. Po, hajt për burr pa lidhje, audienca, audienca i ka qu shumë shqiptar. Po, o ke shmoni, vetmi ti i famshëm që hin nga shqiptarët, mas një tjetër. Unë prap 700 vetë kam nënë e motë, më donër ti. Ka lidhje, o brother, s'ka lidhje tash. Janë do fargjonash për shembull. Dikush Jo, është ka më i lidhje madh kush se nuk unë e e bashkë. vet. Ka ke pas i rinj ta meti, Ti shi kush shifo është më i si. Prit, prit, O, që o, ku o, janë Moisi. Meti, Meti, Luga, edhe Olc Nazari, kanë ka 300 vetë në live. Shife sa vetë kanë, që ti tregoj, priti se. O më i si. Shifni. O më i si, për Jo, shembull, për prit ti shembull, tregoj, prit, prit ti tregoj. Po le Prit ti bro, bro tregoj, se i një sekond. shoh, po se sa ka du, sa ka du me dit, qa du me thonë unë o bro, Ue, për prit, prit, shembull, prit. Prit, prit ti tregoj. Shifi, krejt bashkë kanë ka 300 vetë, unë kam 700. E ti po? 300, 350, 300. E kupton se Zoti është i madh, mblidhen krejt bashkë me marr audiencën, me të heq ty e ke shmoni. O, Moisi. Unë e ti bashkë kena 1000 vetë tani më bëj. o më i si, shife për shembull, ka një herë një jetë, o më i si, ka një herë një jetë dikush është më i madh se unë e ti në mosh. Për shembull, po bëjmë fjalë për njërin që e përmendni ju, për Samin, është më i madh se ne në moshë. Ne herë duhet me e toleru, me ja respektu një gjë pak më shumë sa më i madh. toleron derisa kur nuk prek në familje zia, e toleron. Kur prek në familje nuk ta ka e mas për vllai Po, të zia. Rëp. Ajo është ajo, ajo Njërin e është diçka toleron aty, njërin e toleron, njërin e toleron o ke shmoni derisa nuk të prek në familje. Pastaj ndrojnë gjanat aty bish, nuk ka marrë. Po është, ajo është diçka mes ju dyve o vlla, po për shembull një njeri që është më i madh, edhe me të thonë thuj më fal, se më kjo ofendu, nashta menon që janë ndjej ofendum, ti i thu më fal, hajt edhe u kry muhabeti o bro, se nuk është Po o, a më hyni pra, më hyni, ore prapë se kupton ti. A më hyni mua në figur, Mirushi e krejt çunat më hynën mua në privat. Më tha mu, tha kërkoj falje Mirushi për i mje, tha se kam shok, tha se nuk du më ul, tha se jena shok bashkë. Okej, priti i kërkoj falje. Hyna unë mi kërku falje kur më tha mu s'të fal. S'më fal mu, i thash ule me rëngoj. Që mi thënë tjetër shoku? Po vret pra figurë. Jo. Po si Ja, thotë sa një është. djali trit nuk të falë o bisht. 35 vjeç. Se ky jam mësu me kalamajt e kopshit, o figurë. Po leo kesh mali se Po mirë, mo. Po mirë, mo, Mojsi, se atë nuk e njoh ty, unë e njoh atë se njohin këtë Shqipnia, po ty të kam shok edhe me ty mune me fol, me atë s'muj me fol, se thot se fol për emër tim edhe ka të drejtë plotësisht. Po, për shembull, nëse të ka thonë s'të fal, me kohën do ishte shëru ajo falje, do i kishte thonë, ok, Jo, s'të fal, o ajde, ti, ciao, po nuk jam kalofshi. pjedh unë, o bish. Po kam emër Po, unë, o nuk bish. është, nuk O, është punë o, pidhi, kesh o mani. Mojsi, se O, nuk kesh është punë mani. pidhi. Edhe Shife, herë. shife O, ta them, kesh ta them mani. vllai aty gjë. Nuk Jo, është janë gjë e punë primi. pidhi. Unë ti kesh mani, nënë, motër, vetëm me më fot plumin, kur jam drejtën teme. Edhe herë, jam shtash në krimet nalta ti kesh mani, në federal. E nuk më ha kari, s'më ka lujt qerja sot, as tre gjyqet për para, edhe sot i thash, më gjej provë, më fut burgim përjetshëm. E gjyqtari, okej, tha, i ke shtëpia. Unë kur jam drejt teme, mu nuk më ha kari e kesh mani. As nuk më ha kari kuj mi kërku falje, as du mi më kërku falje, kur jam drejt teme. A, po më pata në gjë poshtë kapushit mu se më djek, atëherë të kërkoj falje unë atë zjerë. Po jam drejt teme, o kesh mani, pa i basi gjë. Po leja se Nazari më Okej. po sa. E blen kështu me Okej, të. shkruan, okej, shkruan Sami, po ja lexoj mesazhin se pas ka qenë këtu as e pash. Shkruan thot, i kam thonë do të fal kur të takohemi. Kur të Jo, shihemi mu, në ballë për ballë. mu më tingëlloj ndryshe atje. Mu kujtova se më tha, mu kujto, që kujt takona? Unë i kam thënë me e taku edhe nuk më takoj. Mu kujtova atje që më tha, unë nuk të fal të vras. Mu nuk ka, një lloj është ku i thu tjetër nuk të fal, do me të vrau shuk, e vdekje. Unë kështu jam Ky thot unë i kam thonë, unë i kam thonë do të fal kur të shihna për ballë, do ta Ja, fal ja, se për shtëpisë ka arë tjetër. Unë aty kesh mani, edhe i herë. Shkë kryshe që e kam shaf. Kam fol 43 minuta me Mirush Burgën, vllani e Mirushit me Jerin. Më ka thënë Mirushi, kërkoj falje. Ghosti. Ti si ka qenë? Me, ore, Ghostin. me ghostin. Po. Më ka thënë, E, kërkoj është shok i falje. mirë. Ore, në gjështu. Le shok i mirë se kam marrë buk me ta unë e njoh edhe personalisht. Po pra, është shok i mirë për të sa e njoh. Tani, po s'jena të bërë reklama këtu, o zia. Tani unë them ata tre që më kanë hinë live, në privat, kam fol, më ka thënë Mirushi, kërkoj falje Semit dhe mos zina në publik sa marre, e na shkalojmë këtë gjë. Okej, kam thënë unë. Okej, kështu. Unë atë ditë e kam fund live për mu rregullu cash money. As mos mu zan, as i gjë. Në dhe situata doli, po ky s'kishte nevojë me më përndjek mu me thanë jo i kena heq vizën e gjë, unë i kisha postu fotografinë ty në profilin tem, se kujtote që profili em është profili i Kozakut. Nuk është profili i Kozakut, profili em, o cash money. Asi ati që ka emrin Fajrit, se rritira karucit me dorë më live të bë marrëdhënie seksuale. Unë si kam bë gjë. Po s'jena tu përmend njerëz tjerë, ne na tu Ore, fol për ra ty, tu fol për Rakimi një që ashtu temë. ndodhi, që ashtu kurse këta të tjerë, këta të tjerë të cash money, Ols Nazari, Fabia Lala, profesori, këta rrishin privat me babalin me mu për ditë. Kem pa hy edhe unë e ti bashkë, për ne s'bash në muhabet, bash në muhabetet e aty në çunave atje të bë gallat për në Angli. Edhe o cash money, kështu ishte situata. Këta u turshin këtyne, mu zona unë me ta, u bën shokër, se këta kanë edhe i hile serbi. Sami thot edhe kur i kam thonë, thot kam qenë shumë i qartë kur t'i them gjanat, jam i qartë, thot, nuk i kam Një thonë qartë. Po, i Çfarë kam do me thonë thënë me i qartë? menje të qartë, a kupto, do me thonë, i kam qenë i qartë kur i kam Ja, thonë i kur qartë, ai shihna ka për thënë shef. prima, ka pa pi me Mirushin të natën, për lejet muhabet se unë e di këtë situatën, po harroj këtë Ata muhabet. se di se unë si jetoj, E unë nuk si- do unë me si jetoj hy, me... ore, edhe ja nuk do me hy. Edhe i gjan, nuk, ore, nuk do me hy fare ma atë muhabet. Me mu, o cash money, se këta të ngjezojnë. Vetëm me plum dajnë gjanat. E kash. Kush është burr vjen e provon. Unë nuk ndroj adresat, as nuk më shefe. E kash. E kam mbyllur. Unë nuk i kam ra kuj në shaf. Këta më kanë ra në shaf, më kanë sha, ofendu, kanë boj intriget, më pren bes, ju futen semit ke bytha. E kupton mi marrë në i pare. Unë semit nuk i kam marrë pare as $1 deri sot një lek në bangas, pa bangas i gjan. Edhe këta dilshin të e sha, e te ofendu ma shpene, pas Po u je bon 2 shumë. metra djalë vlla, s'ki nevojë mi marr lek kujt. Po nuk jam i smun, unë, o cash money, unë s'jam sakat, o Po cash fiks pra, je 2 metra djalë, s'ki nevojë mi marr lek. Se si që morin këta për private. Po kështu ishte kretë situata, më ju afru semit me la borxhet e veta, Për me i bo si burri fort me mul mu, po mu s'më të do t'i kesh moni. Rep se O, du o, o, o Mojsi, a, a, a ta them një fjalë, se s'po du me mbroj kërka, rob të di se se mbroj kërka, a kupto, edhe Okej. të kam respektu të nërë. Për shembull, Keshi është ofendu, a kupto, se ti e ki menje kështu thu vetëm plumi më dal. Okej, ta respektoj edhe mendimin tat. Rob A të kupto? shtëpisë vetëm plumi mu. Rob të motra Mos nuk harroni është bëni marre like dhe subscribe. Me kërku falje dhe me e fal dika. Për Zotin. Po Nuk është s'kuj mi marre. kërku falje, një gjanë se se kam bë këta 7 burra me një. Jo, ore, Jo, ore, mërë, për- njeri, atë ka kërku falje njëri, ka thonë kur do takohem do të fal. Ja, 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 ma bje. Ore, edhe i herë, unë o shoku e kisha myllë si muhabet një natë për para edhe i herë, o ti kesh moni edhe e din edhe ata, unë e kam edhe qatë bisetë regjistrume. Edhe Merlinin që më ka marrë në telefon, s'kam asnjë gjë me ty, çka ke me Mirushin, më ka marrë vetë në telefon, më ka gjetë numrin. Edhe s'du mu përzim që të punë Mojsi, ka thënë se kam hallet e mia, unë i kam thënë s'ke bësh ti. Edhe hik në punë tane. Tani, se qa rrejn për pare, e mas vish, unë i kam krejt në telefon e ati, nuk rrej o kesh moni. Unë me rrej me vjedh me pre mbes s'di. Ti e gjana bëj edhe unë e rrët kari, se fus nej gotë s'di qa bëj. A kupton? Po shte Okej, gjana, dakord. tani, Okej, dakord. për Situata shembull. ishte krejt kështu. Me dali keshun, me ba mu garibin këta, mi ju afru semit për pare. Kjo ka qenë këtë situata shumë. Krejt aty, krejt situata. Nga telefonu mu njoni, nga 007 ata ta quna që rrinë Dubai, e di, e kupton, më ka thënë mund ka i kushret temin aty afër, kishte duke boj punë në lagje teme këtu ku rrisha unë në Amerikë, edhe s'du me hi ma gjatë. Kam fol me ta, më ka thënë mu do mënu me kështu ta myll unë, i kam thënë jo mos i më atë punë ti fare, unë do i myll vetë me ta, e kështu ndodhi o zia. E mu vërsu që në të rrej, e të shpip, e rreshin këtë palën, ky, u, si puna Klajtit, a kupton. O e figur, tani kështu ndodhe në shoku. Po Olc Nazari, profesori, e shen shta, a kupton, qëta TikTok le këta kozakat e këta snifin hiq, po qëta shoku ishin privat me mu duke thënë që kur hini Semi, edhe Mirush Burga që u gatrova për herë të parë unë me Semin, se mu më gjuhët e gifti, i gjujti ky 500k, i gjujti asaj krimineles, edhe më tha mu Mirush i shaje, herën e parë, në fillim kretrë, e i thash unë një fjalë ti dola prej live-i, pastaj u bo shok me Mirushin, a kupton, unë hina me mrejt Mirushin, mu s'kishte bo herën e parë gjanë se më hish, them drejt në anë e motë, s'kishte bo gjanë, hina për Mirushin, ta ku bo shok Mirushin, mu ma futen mu, për gifte, o lek një nothing, o cash money, unë 600.000 i kam pas cash, edhe i kam hum, janë gre prap, po mu 600.000 më duken si... Ka lidhje më burri, që une Ma eci me Golf Kaç. Shifa E, Mojsi, po, une ma eci kanë me ba Golf pra, ma Kaç. kanë ba. Ta ma Shifa kanë ba për ta mua, bëj një krahasim, o ma kanë ba Mojsi. mua tyne. O Mojsi, une eci Okej. me Golf 1000 euro, ti hec me Maserati 10.000 euro. Jo, Po unë ec në Golf tani. qa, po, okej, ti hec me Golf 2000 euro, qa kra, qa rëndësie Jo, s'ka si krahasim. o, bro? Jo, o cash money, të shohet, tu do të shohin njerëzit si burra. Edhe, unë për çata jam zanë edhe me Alex Vishën. Se nuk u shu me thënë me majt krajin taman si që majt unë me Fabio Dushkun kur u gatruar. Ore, mos të përmeni Po jo, njerëz më jam tjerë, të o thënë vlla, se nuk i tash. ngel hadri me mu, më, por se unë e di që ka fidencë shka me ta. A e do të shote si burr, si që majta unë me Fabio Dushkun kur u gatrua atje do të matë edhe Alex Vishën. Këta asnjë nuk majtën, majtën kret krahin, e kupton ku i intereson interesat e veta. Pigo shoku, me mshit kesh mu. Po nuk shet do të mu kesh o kesh money. Se unë s'kam pre mbjes, s'ka no kesh money. Ta rrin të shkruajt me mesazhe, kam me të pre mbjes Mojsia. Mojsia s'ka pre mbjes. Mojsia marrin njerëz nga burgu, që dridhet krejt Shqipënia e marrin telefon. Jo s'jam burr i mirë, thjesht jam besnik o kesh money. As vrasës, as i gjë. Unë jam thjesht nuk rrej kurrë, dhe nuk i pres mbes, nuk i nxjerr kur në për cepe pallatesh përpara, ta nxjerrin njëri tjetrin, ëh, ti. Unë e di edhe kur i ka dhënë 15.000 dollar Peqinsit ky, a kupton që përpara që ja pa dhënë lek edhe kur keneshja e boksit. Unë i di ky se di. Unë i di të hënare, o zi, unë kujtoj që jam rrot kari, unë jam O, rrot. një më vlla, se njeri mund të ketë lek, a Ja kupton ka mund dhënë t'i për japi arsye lek tjetër, kujt po e dojë. di unë. Po le cash money mos tam se mu merrshin telefon të më lot në privat. Grëp. O, S'do o, me o, fal o, më. Mojsi, Unë jam Mojsi, lot me lek- qa nuk e shaj më në O publik. Mojsi, ti ki 600.000 euro, më jep mu 5.000 euro për qef, janë lekët e tua, bë qa dush. Jo, jo, me t'i dhënë për dy lloj arsye, me t'i dhënë për një arsye që do me Leja ti cash money se s'do me folë cash money shtu, unë di nuk do mi nxjerr kreto cash money. Nuk do mi nxjerr. Okej, Unë kam edhe me dakor. video. Nuk du mi nxjerr. O Moisi, ti e di se jam, o, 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 o Moisi, o, o Moisi, ti e din se më njef, personalisht më njef, më ke thirrë edhe në telefon për qef, ti e di se s'baj, s'baj intriga për Unë i kam dhënë fjalën o Keshmanin, nëse nuk më shan më në publik, nuk e shaj më. Kur të takohet, siç më ka thënë, nuk e kena me, më ka shkrujt, nuk e kena kështu me, me të njekme kur të takona. Okej, kur të takona, sqaro me ta. Unë në publik Kur takoni, sqaroni, na është ja falni. Kam kam sha ma, tash java më ka sha ma kanal, e kam nalun. Unë nuk e shaj ma. Unë, unë ati as të dalin një mesazh a Keshmani, që ja kam shkrujt njani, dile shaj semin, edhe unë nuk hy ma në internet. Rëp. Këta ma kanë ba mu. Këta ma kanë ba mu, vish. Unë nuk përndjek njerëzit, se unë njek ligjin që është terrorizm. O, o Moisi, shife, internetin leje veçantë. Kur takohesh me Semin, që na tu fol për Semin, për Semin një tu fol, edhe për Mirusha. Unë kam Kur takohesh me Semin, unë s'kam kur takohesh me Semin, o vlla. Unë s'u desha me përmend hiç kështu. Këta fusin për mi Po, mi dal. Ju e fol vetë, o vlla, edhe ai njeri erdhi shkrujti këtu, përderisa shkrujti këtu, më takon me thonë ai fjalë. Shife, muhabeti i internetit, Muhabeti i internetit o kot pa lidhje o Moisi. Ti kur takohesh me Samin nashta ta fal nashta ja fal bojnë vëllezër o vëlla. Ore, ore Nuk i dihet o vëlla, se shqiptar jena. Ore edhe një herë, o Keshmani. Unë e kam lënë. Në internet, po s'më Po pra, përmend, fiks. unë nuk e shaj Po më. nuk s'ka përmend, bro, me sa Jo, e s'më kam ka parë. përmend, është e vërtet as unë s'e kam sha më. As Edhe ka më përmend, edhe këtu erdhi, edhe këtu erdhi boni dy komente, tha unë i kam thonë Kur të shif na do ta fal me mendje të qartë. Okej, okej, edhe unë me mendje të qartë i kam thënë, kur të më takosh je burr, Keshmani. And that's it. It's over. I don't want to talk about this shit anymore, Zia. Rëp. Po. As s'e kam përmend më. Edhe kaq. Po e nalje, e nalun. E ngrenaj, tu rremun rëp. Unë s'ja le kujër, o kesh, s'ja le kujër, rëp të motën vetëm vdekjes. A më vrasin, a më presin, a më plagosin, a më ngrenë granatën. Po bir nanën që më del, kush përpara nuk ka, si e ha kap zerrin në plumb goj. Kjo është e sigurt kesh Po sa jena shqiptar, më Moisi, ka dy vjet ma, ma shumë se ne, më Moisi, me, me toleru. Po mirë ta provoje, për me... Rregull. Jo, o Moisi, me, me më toleru Po, ti mu si më i vogël si Po jam, fom o s'ka kesh nej gja mani, të keq. pasha Allahun e Jezu Krishtin, o kesh mani, ko fom O narkivoj, Moisi, moj a, a je 36 vjeç ti? Ko fom o Shife, kesh veç ta bëj një krahasim. A je Ja, la, 36 prapë vjeç ti? O kesh mani, se nuk do me fol ma se i katën. Ko fom narkivoj o kesh mani, unë edhe kush të vije me mu. Kaq o kesh mani. It's over. Dakord, bre, është është menja jote, po ta them edhe It's unë over, mendimin o tim. kesh mani. E ka marrë fund muhabeti. Unë, në Ta them, internet nuk do ta me them shama. edhe unë një mendim si shok. Unë nuk do me unë jam shama më i në vogël se internet, ti. mos më Po shaje jo në me internet. shabe, bu. Mos më fusi kunja në për internet, e unë nuk i fus kunja, as si kam bo gjo, as si kam prek ma, as e prek ma, it's over, kesh mani. Kaq, edhe e mbyll. O, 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 o Lala Moisi, një, veç një, një pyetje du. A e futi A, a, vetë, a, e, a, a futi vetë o Nazari. Pavarësisht se Hoxh Nazari ka qenë në privat me mu duke fol keq për këta tani janë bo shok, le të banër. Ore le të bëhet kush do e shok, po. Nuk po, paktën thuaj s'muni nalim, s'muni nalim as unë as ti njerëz të mu bon shok me filanin, o vlla. Jo, jo, nuk mundën, po paktën thuaj mëse më bo mos mos rrej më bor mëse më bo sa marre, pa marre më bor se për shef mileti më bor a marre. O, Ore, ma o, o Moisi, shife, shife, Me gjak edhe o, o Moisi, vrasës, se sa me të pa mashtrus byth shqiri pa besë, o zia. o, o, o Moisi, shif ta bëj, ve, veç një pyetje du më ta bëj, të lutem gjë më kujdes. Ti je 36 vjeç, unë jam 34, po e kapi kështu. Urdhër. Unë e bëj një gabim nesër me ty. E baj. Kot, po e zem se se baj, se s'ta kam bo kurrë i gabim as ty, as Semit, as Mirushit, as Filanit, s'ju kam ofendu kurrë, as ju kam ul kurrë, as do t'ju uli kurrë, pa as, a kupton, rrin punë teme. As vetë, s'ta kam Rrin bo, punë ja kam teme. unë një herë të tjerë. Po në, o jo, o, nuk ma ki bo. Zem shembull, unë e baj nesër një gabim të vogël me ty. Ose me Semin, o vlla, se o më i madh. Të kërkoj unë falje, ty dush më më falë, se jam më i vogël, o Jo, vlla. jo, kjo nuk ishte gabim, kjo ishte përndjekje. A, ora jam ka flas për një gabim, le për ndjekje, se di Pa një unë përndjekje çka me, çka me, ka ndodhur. me, me falje TikToku, edhe është diçka tjetër. Ishte përndjekje, o kesh mani, përndjekje. Pa sy, sy To kam mundu ras njerëzit njëri vetëm me qafë më pa tu mu mu TikTok. gatru me njerëzit, unë ati kesh mani, çdo kote e funit i herë, edhe një 6 muaj, s- Kam frikë se as me ma pre gishtat nuk dalin gjakra. Nuk ma hiq më kësh mon. As nuk jam i Ora, fortë, as vrasës, As unë, as as unë s'u as kam, trim. as unë s'u kam ra në qafë, as u kam Tash respektu kesh tanë mani në rëp të TikTok. mote me ma pre mishi nuk del gjak, sepse si kam ra kujnë qafë e si bi kujnë qafë. Ka e she myll ma abetin në nëzirë. O bro, une me rob shtëpie, une kurr nuk ju kam ngucë as njonit ju TikTokut. Për Zotin e madh, as ju nguci. Është e As vërtetë. se kam men. Rob, Është rrin vërtet. punë teme, kam ne gjithmonë me 11 veta, me 15 veta, i keni pas ka 7-8 mijë veta, kur nuk Është e jam vërtetë, përzi. ato jo, ma kesh Po, mani, po, ato. jo, du me e shpjegu, po me qera ky muhabet e bona du muhabete Kesh me mani ty. që ke bo, se ke bo vëlla jem, nuk thash asnjë gjë, nuk e ke Jo, bo. jo, veç me, jo, jam ka diskutoj me qera ky muhabet me ty për shef, se jena shokë, diskutojmë se nuk e kisha diskutu fare, kesh se unë s'kam mani, drejt nuk- mja përmen emrin as Semit, as Mirushit, as tjetrit, as Jo, ty, as Jo, atij, atë ma kanë as përmend, njonit. unë s'jam t'ja u përmend as, nuk ma mi përmend kërkuj, o shuk, o kesh man, edhe jerë, edhe jerë. Unë këtu nuk kam marrë duke ble popullin me lek. Unë nuk kam marrë këtu me intriga dy. Unë nuk kam marrë t'ja fut njerëzve këtu. Unë s'kam marrë, unë jam njeri i drejtë shuk, unë si kam bë keq kërkuj. Unë s'kam hap rent car këtu, as kam hap shtat business, as kam hap car wash, as kam hap Po, kështu, as unë duke më bërë si. bota, as kam, ore, o zia. Unë o zia jam njeri i drejtë, kam nishtu në live, pavarësisht jam i dyti në Shqipëni me audiencën më të madhe të vërtet, jo me viewsat ble, rrena. Kështu që unë se kam shfrytzu zia. Pa as të e shfrytzu jo. Tu më vërsul po. Tu më nxjerr të kesh po. Pa qenë jo. Po jo re shok ose. Ore bish dur për i kokë janë pjetë nëncë atjere. O kesh moni. Iko kesh moni për që fe ike foto me në një të fortë o bish. A du fort rëp. Jo, më burë, se për qef isha të ne të respekte të rritë zoti, po, rritë zoti. veç kam qef mi ju, kam qef mi ju pa mirë tanëve, rëp. Jo më borë se pa zoti mirë o kesh moni. Atë rrugë. Nëse ju pëlqeu video mos harroni bëni like dhe subscribe dhe shihemi në videon tjetër.